Mirëmëngjes Flora dhe për juve në studio dhe për gjithë shikuesit e Kanal 10. Siç e përmendë edhe ti, është vërtet ne jemi këtu se në fshatin Pemish të Deçanit, ku banorët po thonë se për shkak të përkatësisë etnike po diskriminohen. Saktësisht këtu janë tre rrugë, të cilat nuk janë të asfaltuara dhe banorët po thonë se krahas kësaj janë bërë premtime të shumta dhe kanë ardhur e kanë matur tokën, do të për të asfaltuar, por ende nuk është ndërmarrë asgjë. Ndërkaq, ky nuk është problemi vetëm Flora për ta. Ata thonë se po kanë probleme edhe me tensionin e lartë të rrymës, e derisa për të fundit kanë dorëzuar edhe ankesa në kec, por nuk është ndërmarrë ende asgjë. Për të folur më shumë rreth këtij problemi, ja ka lënë fjalën kryetarit të fshatit. Mirëmëngjes. Së pari përshëndes, quhem Qamil Hoti, jam i Gjergjës Pemisht. Ne për këta tri rrugë të kemi bërë një kërkesë, ish Abdullah Hoti, ku ka qenë president, ministër, dhe më thonë një zotu parët, i dinar dhe vëmatje, edhe i kemi për tre rrugë edhe këtë gje kanalizimin. Ashtu, si në gjargjën për mishtë, ashtu edhe në Babalaq, ashtu zëtu parat, për ta shkuripen, shka bëhet, të din kryetari më mirë. Do të të jepë nëndë që kjo pëndodhë për shak se jeni përgatis etnike në ndryshme. Ashtu, a kam betur e, ashtu vërtit që kam betur vetëm këtu tri rrugë pa u asfaltuar? Pa, për një komunë dhe qënë vetëm të tri rrugë që janë pa asfaltuar. A ka qenë, e përmendu të kanë qenë me po gjendje në gjyshë është, apo jo? Po, ka qenë. Kanë qenë, kanë bë mati në krejt, janë zëtu edhe mjetët e kse rrugë, e kanë pas ministrin tonë, Arton Berishën, aje ka bë besede dhe më kryetarin, më kanë dyre të kryetarit, të është përpesëm. Ndërka që, a është e frekuentume, a në të frekuentume këto rrugë dhe qëfar dëme ju kanë sjedhë? Po këta rrugë dimit, krejtu i prej kanalit atje, vërshën krejtu i për mi asfalt e bjën që tu, mi asë në shkollë, së në shkollë se të gjagje. A shumë edhe se këmë për të mi. Të vim të tensioni në alë, ka qëkoj një këmë krejt tilet, katastro shtillet. Në mund moment i moment, mira shtilla një fëmije. Kime bo ankes, nuk ka përgjesh kërkush. Që sa ko janë këto rruga, fillimisht pas të të flasim edhe për tensionin e lartë, që sa ko është rruga në këtë gjendje? Rruga që e diju në që 30 vjetë shtëm. Se ka në asfaltu farë? Kërë së asfaltu, ka rrugë. Kjo kje për dhe dy tjera që jenë, kërë së të asfaltu. Ndërkash për tensionin e lartë, të përmendët që sa ko është, a ka në ardhë pakten me po rezikun që po ka nësët fëmive? Asë kërë së ardhë. Për tension, asë kërë, asë për keket, asë për komunës ardhë me po. Qëfar dëme u ka, ka shkaktu dëme? Po, mundën për shkaktu dëme, dëme s'ka shkaktu, po mundën për shkaktu dëme. Se mundën me po dhe shtilë të me bëjë dhe ingjizimin ju vetë, se që është qenë të lakume, mundën me rapërmi shpit dëkune, edhe me rëzku jetën dëkune. Ndërka që zotri, sa shtëpi janë të lidhën afra fërstisht e kërita, ashtë i gjithë fshatit e kjo? Të gjithë fshatit 36 shtëpi, që jemi të lidhën në këtë të rjetë. Nuk e di, Flora, ashtë shumë larë prej këto ku jemi, me po atë shtyllën që e përmendë dhe qërgën? Jo, nuk është, lakë që anë ishtë këkit, tjilë në tonë. Flora, nuk e di, sa kemi kone, se mundemi me vazhdu dhe me po atë shtyllën? Po, Arta, kemi edhe pa ko, për doja të pyesë, sa i takon rrugës, janë të gjitha këto 36 shtëpi që përmendi zotriu, të cilët janë të mbetura me rrugë të pa asfaltuar, apo jo? Flora, këto... Po, po, Flora, këtu bëhet fjallë, dhe të saktësisht për tri rrugë të ndryshme, në këtë pjesë ku po thonë që vetëm këto treja kanë mbetur pa asfaltu. Nëse nuk keni diçka tjetër, unë po e lëz dhe vetë, jo, në fakt... Në kamerë dhe vazhdojmë të shohim shtyllën. Po, Arta, në fakt doja të pyesja, sepse në momentin që zotëria është ankuar, ka thënë se kjo pëndodhë për shkak të përkatësisë etnike. Cile është arsyeja që bënd të besoj këtë gjë, pra i është thënë do njëherë nga ndo kush, apo vetë është duke menduar që kjo është arsyeja? Po, Flora, ta është dojë për zotrinë. Atëherë, zotrinë përmendët që kjo është do të të ka ndodhur për shkak që përkatësisë etnike, ato të ka qenë njëra ndër arsye. Ta mendoni, a ju kanë drejtu juve, shu ju kanë thonë kështë, apo e keni në kuptu këtë gjë? Jo, jo vetëm njeve që në kënë bëtu, për e kënë vjesu e domin, që ka është. A kënë e kënë bo matja, a ljarë në kënë, a e në zotu, a e në qku parat në komune, a si në qku atë nuk dhije. Për të tëtë, a ju kanë thonë juve që për shkak se jenit përkatësis tjetër nuk e asfaltojmë rrugën? Ja, ata nuk mëjme, bo, ata nuk e tamë, ata sashtë, ja, po,
Ka marrë koha dhe kjo më shtruhet. Do të vjen koha dhe kjo do të shtruhet. Në këmim. Kemi marrëdhënë mirë me kryetarin e komunës. Kur nuk ne ka fëndu dhe shka keq, po ka marrë dhe kjo ditë që ka më shtruhet. Po Flora, nëse nuk e do një pytje tjetër?